Andaj robi duhet m'u rujt, çka po flet, çka po vepron. Të keqen mos mujsh me nal përpara mos e ço. Tamam? Mos mujsh me largu, bile mos e lavdra. S'mujsh me të keqe, po mos e mbroj. Hesht minimum. Hesht bre. Kjo edhe në familje, dhe nëse ki babën, e ki nanën, e ki vllaun, e ki, e ki kriminal, do me mbrojti para neve kur flasim ma keq për ta. Kanë pe mbron, para Zotit kanë pe mbron, le para neve. Hesht. Muslimani ka përgjegjësi ndaj shoqërisë. Ka përgjegjësi ndaj shoqërisë. Këto janë rregullat e përgjithshme për të cilat flasim ne, duke bazuar në sheriatin tonë dhe rregullat e fesë tonë, që nga Kurani, nga Suneti dhe më vonë edhe nga mendimet e ulemave. Nuk ke të drejtë me nejt parazit duarkryq ndaj të ligave që bëhen në shoqëri. Po ashtu nuk guxon me nejt parazit pasiv duarkryq përballë të mirave mos me i shty përpara, mos me nimu, minimum me thonë po na marrë punëtor. A munesh me thonë që kaq po? Ju lumtë o djem. Njerëzit ndërtojnë një urë, ata ndërtojnë një shkollë, ata ndërtojnë rrugën. Ai marre, marre, marre mirë, ti me dha do pare, e me ka bërë një farë tërnakupe, një farë lopate, e përkatësime, do me nimu njerëzve atje, e me thonë djemve, çonu more Allahi ju, ju udhëzoftë o bir, çonu nimoni njerit atje, po krejt kjo mos ndodhë, bile një gotë ujë me veti, ose e, ma pak se kaq, po na marre djem, Allahu ua dhashtë marën, ju lumtë o djem, sa mirë o djem, a munesh qekaq me bo? Qekaq?